Rikthehemi, mos se ktheni në raste përjashtimore me mara konkret, nuk flitet me palë, por flitet për Shqipërinë. Është leximi që bëri një prej njerëzve që i njeh edhe këto vizita, ndonse të gjithë dhanë mendimin e tyre, por zoti Mediu ishte ministër i mbrojtjes. Nga gjithsa dëgjuam, kam shpresën që mendimi i zotit Mediu është ai që duhet respektuar më tepër për vetë faktin e marrëdhënieve historike që ai ka me Shtetet Bashkuara të Amerikës, janë marrëdhënie që shkojnë përtej institucionit, përtej politikës, janë shpeshherë dhe personale dhe nga gjithë njerëz, me gjithë respektin e mundshëm për deputetët, por e kanë fjalën është njeriu që mund të ofrojë leximin më të saktë të situatës dhe në këtë sens vlen të respektohet mendimi i tij. Edhe zoti Blinken shumë pranë zyrave të dy në fakt. Shumë pranë stadiumit në ambientet pas stadiumit apo në parkimin e stadiumit Arena Kombëtare. Mbi 10 minuta zgjati rruga nga Rinasi. Kam përshtypjen që kjo është një pjesë e nisjes së delegacionit që shoqëron dhe po të shikosh hoteli në fjalë është fare pranë ambasadës amerikane. Dhe në këtë sens dhe nga pikpamja logjistike, le të themi mundëson apo favorizon përzgjedhjen qendrimin, kështu që nuk presim zotin Blinken këtu. Nuk është, megjithatë mbetet për të parë. Absolutisht mund të jetë dhe zoti Blinken, por e kam fjalën që është një afërsi strategjike me pjesën institucionale, location institucional të agendës. Është ambasadori Akim? Më konfirmojnë, ja tek është. Të ndoshta një takim do të organizohet në këto ambiente, megjithatë mbetet për të parë. Dhe janë pamje që po i ofrojmë drejt për drejt në këto momente dhe nuk e di më pas nëse zoti Blinken ka qëndruar në ambientet e ambasadës amerikane për të vijuar atje takimet me stafin, pa media kemi përmendur, apo do të ketë një zhvendosje më pas. Ne thamë që stafi që shoqëron është mjaft i madh dhe theksuam që na bëri përshtypje që s'mund të qëndrojnë në ambientet e ambasadës. Kështu që kanë nevojë se ku të akomodohen diku dhe unë ndaj theksova që është një location perfect për vetë distancën e afërt me selinë e ambasadës amerikane. Nuk e di nëse do të kemi mundësi që të kemi një komunikim edhe zonjën Kim më tej gjatë ditës nëse do të gjejmë minuta apo jo për një komunikim me mediat.